Vlla, e din tani. Unë e gjej interesante. E din tani për sinqeritetin e dy personave që ka përballë. Unë e gjej interesante këtë. Harroj atë muhabet. E gjej interesante. Po është sa ajo që tani më fluturon afër. Nuk e di unë atë, po unë po them, unë e gjej shumë shumë interesant faktin që po ti. Po pse u morë tani mas tani do mas 40 ditëve? Apo tani i ke rujt fishek jo, për mirë? Jo, ke gabim. Ja ta shpjegoj unë pse u mora tani. Tash ka fillu se na do me lujtë. Sepse jo, jo. Unë u mora tani. Javë ka. Sepse ai sot të trajton ty pa e llogaritur këtë gjënë që ti e ke thënë. Dhe kur një njeri, kur një njeri nuk mban dot një qëndrim përpara një fjale kaq të kaq të fortë, do të thotë ose e paska thënë, ose po shfrytëzon një person këtu brenda për interesin e tij të lojës. Po, as bëhet llaf ajo. Atëherë, unë kështu e gjykoj. Po të dy po e shfrytëzojmë njëri tjetrin. Je i kënaqur nga përgjigja ime? Me që pyete. Je shumë në rregull. Por problemi është mos harro, sepse ti je lojtari më i fortë këtu që mund të ketë mas Tanit, në qoftë se ti len Malin let him go. Për atë ti mos e vrit mendjen. Mas Tanit tash, mos ki, mos ki asnjë shqetësim ti aty. Me shku kom kok me Tanin ti tash për tash nxjerr Tani Ti aty mos ti mund të fuqizohesh kur dalin Mali. Ti aty por kok në kok me Malin fratello. Për Malin ti problem për mos ki asnjë shqetësim. Se jeni të dy ka që një herë në këtë qëndrimin tënd këtu brenda ti më impresionove duke qenë më i vërtetë se Miri. O fratello, unë nuk kam gënjy kurrë publikun për asnjë gjë që kam thënë. Qofse jam marrë për diçka dhe ka qenë aq e aq e aq e hidhur komenti jem për çdo lojtar këtu, unë kam marrë dënimet dhe pasojat dhe kam reflektu. Ato reflektime tregoj avash avash, unë s'do e tregoj direkt. Unë po them, në raport me Mirin. Qofse ti s'e ke pa ndryshimin tim për qysh nga reflektimi, unë s'di ça me të thanë ma. Unë po të them vetëm kaq. Po të tregoj atë për të cilën unë jam i impresionuar. Ndryshimin tim e ke pa apo jo? Nuk dua ta komentoj atë. E po normal. Po them, po them. Se se nuk të intereson që të jo, jo, s'kam pse ta pranoj valla, pra ti si ka jo, jo, nuk është nuk është shiko, nuk është puna. Po ti tan, çfarë mendon për? Po ti e di si është puna e Rogertit o tan? Po. Rogerti sa kohë është në rregull, ka vetëpërmbajtje. Po humbi kontrollin, shkon ke pika zero.